Kurzin ping erdi në Paris 5 vjet më parë për një vizitë dypalëshe, Emmanuel Macron ftoi kancelaren e tërheshme të Gjermanisë Angela Merkel dhe Jean-Claude Juncker, në atë kohë presidenti i Komisionit Evropian, që t'i bashkoheshin bisedimeve. Ata i takuan njeriu më të fuqishëm të Kinës si një ekip evropian. Ndërkohë, në fillim të majit, Macron e priti përsëri Xi Jinping, por këtë herë Gjermani vetëm në tryez ishte pasardhësja e Juncker Ursula von der Leyen. Kancelari gjerman Olaf Scholz zgjodhi të qëndroi larg i takimi, dhe kjo ishte për të ardhur keq. Mungesa e kancelarit Scholz në Elize dobësoi mesazhin se mbi kapaciteti i produkteve kineze po përmbyt tregjet europiane, që gjithsesi u përcoll me vendosmëri nga von der Leyen dhe nga presidenti Francës Macron. Kjo tregoi gjithashtu se sa e vështirë është për disa lider perëndimor të kuptojnë ndryshimet e thella të shkaktuara nga COVID-19 dhe nga pushtimi në shkallë të plotë të Ukrainës nga Rusia. Deri në vitin 2022, Franca dhe Gjermania kishin ndjekur të njëjtën politikë të vetkënaqur ndaj Rusisë. Megjithatë, mësimet që liderët e tyre nxjerrin nga ato gabime janë të ndryshme. Reagimi menjëhershëm i Berlinit ndaj sulmeve të Moskës në Ukrainë në shkurt të 2022-shit, i pasqyruar në fjalimin e guximshëm të kancelarit që sinjalizonte një epokë të re, u lavdërua me të drejtë. Gjermania kishte investuar aq shumë në marrëdhëniet e saj me Rusinë saqë mund parashikoi vetëm një shkputje e pastër, megjithse e dhimbshme. Brenda një viti, Gjermania u çlirua nga varësia e saj jo e shëndetshme nga gazi rus. U ngrit një pikpyetje e madhe: a do ndiqte të njëjtën logjikë ekonomia më e madhe e Bashkimit Evropian në marrëdhëniet e saj me Kinën? Por sjellja e Scholz deri më tani sugjeron të kundërtën. Ndërsa Bashkimi Evropian ka shpërsuar qëndrimin ndaj Kinës, kancelari ka marrë një qasje të vetme duke refuzuar sugjerimin e Macron për një vizitë përbashkët në Pekin në vitin 2022. Muajin e kaluar, Scholz nuk i informoi kolegët e tij në Këshillin Evropian për udhëtimin e dytë në Kinë, kur u takua në Bruksel një ditë pas themi të ti. Ai u takua me Xi Jinping për më shumë se 3 orë, por bëri pak deklarata publike të karakterizuara nga një ton pajtues. Mungesa e dukshme ministrave të punëve të jashtme dhe të ministrave të ekonomisë nga delegacioni kancelarit, që përfshinte 12 përfaqësues të kompanive më të mëdha gjermane, ishte një mesazh në vetvete. Dy ministra të dy anëtarë të gjelbërve janë shumë të ashpër ndaj Kinës dhe ndaj luftës në Ukrainë. Kjo tregon për natyrën politike të debatit mbi ndikimin e Kinës në Gjermani. Siç ishte rasti për Rusinë, socialdemokratët e Scholz ose të paktën disa drejtues të partisë duken të mbërthyer pas një vizioni të shekullit të 20. Që është angazhimi përmes marrëdhënieve ekonomike një trashëgimi e os politikës së Willy Brandt. Varësia strukturore ekonomike e Gjermanisë nga Kina është në qendër të kësaj marrëdhënieje, deklaron Abigail Vasselier, ekspert pranë Institutit Merix me qendër në Berlin. Scholz e drejtoi këtë vizitë sikur të mos kishte ndodhur Covid apo lufta në Ukrainë, sikur të mos ishte një çështje varësie strategjike, shton ai. Ky vizion anashkalon një tjetër ndryshim strukturor që po ndodh në ekonominë globale. Në një raport të botuar vetëm disa ditë para udhëtimit të Scholz në Kinë, kompania gjermane e sigurimeve Allianz paralajmëroi se Gjermania dhe Kina po kalonin nga plotësues në zëvendësues, me disa kompani kineze që kanë rritur zinxhirin e vlerës duke të kaluar bizneset gjermane. Këto janë lloji ndryshimeve që Macron kishte në mendje kur në mënyrën e tij zakonshme dramatike deklaroi në një fjalim muajin e kaluar se Bashkimi Evropian ishte në rrezik vdekjeje. Ashtu si Scholz dhe Merkel, edhe lideri francez prej kohësh kishte besimin se angazhimi me Vladimir Putin ishte receta e dur, derisa ngjarjet e detyruan atë të përballej me realitetin. Sot ai thotë se nevojitet një ndryshim më radikal në të gjitha frontet. Një qëndrim më i ashpër ndaj Kinës është më i lehtë për Francën, kompanitë e cilës kanë një pranim më të ulët atje sesa kompanitë gjermane. Por qëndrimi Macron si ndaj Kinës ashtu edhe ndaj Rusisë, shumë në përputhje me pikpamjet aktualet Komisionit Evropian, buron nga njëjta filozofi. Bota ka ndryshuar kryesisht për keq dhe Europa duhet të jetë shumë e fuqishme për t'u kundërvënë këtyre tendencave negative. Të përfshira në tendenca të tilla janë edhe dy fuqitë më të mëdha të globit, Kina dhe Shtetet e Bashkuara, që nuk respektojnë më rregullat e tregtisë ndërkombëtare. Macron predikon paqartësi strategjike me Rusinë, ngre mundësinë e dërgimit të trupave në Ukrainë dhe promovon mbrojtje më të fortë europiane që mund të financohet vetëm nga eurobondet. Europa duhet të mbrojë veten dhe të mendojë në mënyrë
mënyrë strategjike, shprehet Macron. Pjesa më e madhe e kësaj teze është një mallkim për kancelarin Scholz dhe për disa liderë të tjerë europian. Ka vend për debat mbi idetë Macron pasi ndërsa Franca është një fuqi bërthamore, ajo nuk ka levën ekonomike të Gjermanisë, por kapja pas një paradigme të vjetëruar nuk do t'i bëjë përshtypje presidentit rus Vladimir Putin, atij kinez Xi Jinping apo presidentit mundshëm amerikan Donald Trump të çliruar tashmë nga zgjedha e rendit të vjetër ndërkombëtar.